Ministri i Transportit, Sokol Dervisha, inspektoi gjendjen e rrugëve në zonën e Llogaras, në qarkun e Vlorës. Dervisha i tha se aksi Vlorë-Sarandë është rastësisht i kalueshëm dhe pa probleme janë të gjitha rrugët në jug të vendit. Ministri i Transportit theksoi se është ndërhyrë në kohë nga mjetet borpastruese për të mbajtur rrugët të hapura. Është i kalueshëm, pa zinxhir, është bërë një punë e konsiderueshme për ta mbajtur në gjendje të kalueshme dhe pa problem aksin. Kështu që besoj që në mënyrën se si është punuar këtu nuk do të ketë probleme. I gjithë aksi më informuan jo vetëm kjo pjesë e qafës Llogaras, por i gjithë aksi nga Vlora deri në Sarandë dhe Gjirokastër tutje është në monitorim, është në menaxhim, është i pastruar, është i kalueshëm. Sipas ministrit të Transporteve, në jug të vendit janë konstatuar problematika të vogla me qarkullimin, si pasojë moti të keq, ndërkohë që theksoi se gatishmëria ka qenë e plotë.